je si nga klubi, si nga tifozët dhe nga bashkëtorët e klubit ri dhe jam mjaft i lumtur. Besoj se këto 6 muaj të parë kanë qenë mjaft pozitiv. Kam luajtur shumicën e ndeshjeve dhe shpresoj se edhe në gjysmën e sezonit të dytë të arrijmë rezultate edhe sa më pozitive dhe të japim më shumë nga vetja ime. Është vërtet se shumica e ekipeve janë shumë afër, është dallimi 2-3 pikë. Besoj se në fund Partizani do të jetë kampion, por do të luftojmë deri në fund me Kuksin, Tiranën dhe Laçin. Po, kjo aftësi më ka gëzuar shumë sepse si çdo futbollist është edhe një ëndër për mua që ta përfaqësoj kombëtarën e Kosovës. Shpresoj që t'ja kontribuoj të madhe për njësorë dhe në të ardhmen të jem pjesë e përfaqësuese së Kosovës edhe në kualifikime. Ju ftoj të gjithë që ta përcjellin këtë portal sepse besoj se do të bëhet njëri nga më të ndjekurit në Maqedoni.